Xheneta Fetahu ka vendosur ta nisë sezonin festiv të fundvitit me shumë stil dhe elegancë, duke publikuar në rrjetet sociale një seri fotografish që menjëherë kanë tërhequr vëmendjen dhe kanë marrë një numër të madh pëlqimesh e komentesh nga ndjekësit e saj besnikë. Me këto imazhe, ajo dëshmon edhe një herë se di si të spikasë dhe të krijojë atmosferë festive, duke reflektuar pozitivitet, energji dhe hijeshi. E veshur me një kostum ngjyrë të kuqe, ngjyrë kjo simbol i festave, pasionit dhe gjallërisë, Xheneta duket tejet elegante dhe e kuruar në çdo detaj. Kostumi i ngjitur pas trupit i thekson në mënyrë perfekte format trupore, duke krijuar një pamje harmonike dhe shumë tërheqëse. Linjat e pastra të veshjes, të kombinuara me prerjen moderne, i japin paraqitjes së saj një dozë të veçantë sofistikimi, duke e bërë të duket njëkohësisht klasike dhe bashkëkohore. Përveç veshjes, edhe grimi dhe flokët janë realizuar me shumë shije, duke kompletuar një look të menduar deri në detajin më të vogël. Grimi i lehtë, por efektiv, nxjerr në pah tiparet e saj natyrale, ndërsa flokët e stiluar bukur i shtojnë edhe më shumë finesë kësaj paraqitjeje festive. E gjithë kjo bën që Xheneta të shkëlqejë dhe të rrezatojë vetëbesim para kamerës. Dekoret festive të fundvitit, me drita, ngjyra të ngrohta dhe elemente tipike të kësaj periudhe, i japin fotografive një atmosferë magjike dhe glamuroze. Ambienti i zgjedhur e bën setin fotografik edhe më tërheqës, duke krijuar një ndjesi ngrohtësie dhe festimi që transmetohet lehtësisht edhe te publiku. Pozat e Xhenetës, natyrale por njëkohësisht elegante, tregojnë siguri dhe përvojë para objektivit. Reagimet nga ndjekësit nuk kanë munguar, ku shumica kanë shprehur admirim për bukurinë, stilin dhe paraqitjen e saj të veçantë. Komplimentet, pëlqimet dhe komentet pozitive janë dëshmi e ndikimit që Xheneta ka në rrjetet sociale dhe e interesimit të vazhdueshëm të publikut për çdo paraqitje të saj. Me këtë set fotografik, Xheneta Fetahu arrin të sjellë frymën e festave në mënyrën më elegante të mundshme, duke u shndërruar në një inspirim për shumë ndjekës sa i përket stilit dhe paraqitjes gjatë fundvitit. Po ju, si ju duket kjo paraqitje plot shkëlqim dhe elegancë? Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big Vip Albania Kosova, që e gjeni në bio mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.